Remzia Demaj i njohur me nofkën komandant Petrit Kodra, ka lindur me 3 qershor të vitit 1952 në fshatin Zhur të komunës së Prizrenit. Rjedh nga një familje me tradita kombëtare e cila brez pas brezi u ndoq dhe u persekutua në mënyra të ndryshme nga regjimet serbe. Në këto rrethana u rrit edhe Remzia Demaj. Shkollimin fillor e kreu në vendlindje, ndërsa atë të mesëm gjimnazin në Prizren. Për shkak të kushteve të rënda ekonomike, Remziu në vitin 1973 emigroi në Gjermani. Në fillim të vitit 1980, në Klingelberg, afër qytetit Heilbronn, Remziu për herë të parë ra në kontakt me adhetarët e njohur Jusuf e Bardhosh Gërvalla, dhe nga ai moment, ai do t'i bashkohet radhëve të organizatës Levizja Nacionale Çlirimtare e Kosovës dhe viset shqiptare në Jugosllavi. Remziu ka qenë një ndër aktivistët më të mirë këtu në rrethin e Shtutgartit, pasi ka qenë edhe në kontakt të me Jusuf Gërvallën, pasi ka mbanu shumë afër dhe ka propagandu shpëndarjen e gazetave, organizimin e punëtorëve në Perëndim. Ka qenë, do me thonë, bas demonstratave të 81-shit, janë organizuar edhe demonstrata në Perëndim, ku ka marrë pjesë Remziu në organizimin dhe ka marrë pjesë edhe vetë. Remziu ka treguar edhe me punë, edhe me aktivitet, do me thonë të tij, ka treguar sukses. Dhe ka qenë një shok i ngushtë Jusuf Gërvallës, i cili ka qenë shumë afër me Jusuf Gërvallën, dhe pastaj edhe jemi njoftu edhe ne si shok dhe kemi bashkë veprue. Do të thot, kemi bashkë veprue, kemi shpërndo organin i cili ishte me emër me titullin zëri lajmëtar i lirisë në fillim, dhe lajmëtarin e lirisë e nxjerrte Jusuf Gërvalla, i cili s'pari shpërndaj në Kosovë dhe pastaj jashtë, dhe ne këtë detyren kryenim se cilin e për rrethet e veta. Pas demonstratave studentore të pranverës së vitit 1981, Remziu merr pjesë aktivisht në organizimin e demonstratave të punëtorëve tan edhe në disa qytete të Gjermanisë, të Zvicrës, Belgjikës e Austrisë. Duke qenë në kontakt të përhershëm me Jusuf Gërvallën, ai do të marrë pjesë edhe në shumë takime të tjera që u mbajtën me bashkëdhëtarët tanë në Gjermani. Në këshillin qendror, si ka qenë në rrethin e ngushtë të organizimeve, ka qenë dhe Remzia Demaj. Dhe vazhdimisht ka qenë i paljohshëm, ka qenë i afër shumë me bashkëdhëtarët dhe e ka mbush sa për 3-4 aktivistë nga teren të i bo punëtorë që të jelë sa mase në kishë në protesta, të është përndo revistat, dhe të ishte të kërku ndihma për aktivitet e kështu në radhë. Ka qenë shumë i afërm se në atë mes të shokëve kur ka shku, kur nuk ka mujt në dalë ajt pa të një dëbitë aktivitet. Organizohme edhe ne këtu disa demonstrata, të cilat patën bën një hon të madhe, dhe këto demonstrata janë zhvilluar në Stuttgart, Munich, në Düsseldorf, e kanë fjallën për Gjermani, pastaj në Gjenevë, në Bern, Zürich, në Bruxelles. Kështu që këto bën një hon. Ndrimin e motëmoteve të vitit 1981-82 në qytetin Sindelfingen, Remziu e kaloi së bashku me Jusufin, Bardhoshin e 10 bashkëveprimtarë të tjerë. Ndërkaq me 2 janar 1982 do të marrë pjesë në dasmen e Kadrizekës që do të organizohet në San Galen të Zvicrës. Në të mbaron një batë Jusuf në kaftu disa shokë që ka marrë jo krejtve që kemi qenë me marë pjesë
knesit në darsmën e Kadrizekës, edhe që ashtu vendos në di janar, të bashkarisht kemi shku edhe në Zvicër, kemi marrë pjesë në darsmën e Kadriut. Me qenë se ishte njëri nga bashkëpunëtorët më të ngushtë të Jusufit dhe Bardhoshit e të Kadriut, në varrimin e tyre me 5 shkurt 1982 në Bad Cannstatt afër Stuttgartit, Remzi Ademaj do të mbajë një fjalim mjaft prekës për mortor. Referati kryesor ka qenë është lexuar nga Remzi Ademaj, te varrezat, kanë lexuar edhe gjermanët, i kanë shpreh miqë të tanë gjermanë, Ibrahim Kermendi e tjerë, kështu që dhe me thëmë, i kemi kryrë ato ceremonit, jemi munduar sa ma mirë për shokët dhe u të hetë si ta. Edhe pas vrasjes e Jusufit, Bardhoshit e Kadriut, Remziu pa u lëkundur për asnjë çast, edhe më me vendosmëri vazhdon veprimtarinë e tij adhetare. Me bashkimin e tri organizatave revolucionare në një organizatë të vetme, Lëvizja për Republikën e Shqiptarëve në Jugosllavi, Remziu do të jetë njërin nga promotorët e saj në çuarjen e çështjes kombëtare përpara. Kjo ishte banesa e Remzi Ademajt në Brackenheim Markstrasse 29 në rrethinën e Helebronit, ku ai jetoi një kohë dhe ku me bashkëpunëtorët e tij përgatit për botim gazetën Zëri i Kosovës. Unë kam pas pasë në banesën e ti, për një moment është një kohë është shtype dhe Zëri i Kosovës. E kam pa maqina dhe kam punua me maqina. Maqina ka qenë e Jusuf Gërvalës, e maqina. E shtype, dhe më thonë maqina. Kemi shpërnda, unë vetë kam shkruat disa drejsa, të i një mume, të i në për koferta të ishtë një material propagandus ose material për lexim. Shumë aktivitete të i në. Në vitet 1982 e 83, Remziu Parreshtur do të udhëtojë në për disa qytete kryesore të Gjermanisë si në Sindelfingen, në Hamburg, Bielefeld, Minhen, në klubin Emin Duraku në Düsseldorf, për të krijuar kontakte të reja me aktivistë të shumë televizjes. Në vitet 1981-83, Konsulata Jugoslave në Stuttgart, për të larguar vëmendjen e punëtorëve shqiptar nga ngjarjet dramatike që zhvilloheshin në Kosovë, gjatë festave të nëntorit përpiqej të organizoj koncerte me këngëtarë shqiptarë. Mirë po, Remzi Ademaj me shok, morën guximin për të penguar mbajtjen e tyre. Kur patëm shkuar aty për të hynë mrena, ata kishin organizu shqiptar që të mos hynë dhe me thonë kështu me palto, me setra, por vetëm me këmisha që të jonë të lirë që të mos kanë do gjë me veti. Ne që kishëm shku në njërë të organizu me brohërisnë në Kosovë Republikë, ku mos amet e humbun në atë moment. Dhe në njërë të organizu me poshtarë, Vojislavë, mësa më duket mu Lupiqiq, dhe me trupërojën e tina në kanë sulmu mua dhe Remziun. Remziun, si e kanë kapë, e kanë largu e thuja se në fund të salës, atëherë mu kanë sulmu mua, mu kanë drejtu, ku me shumë kohë të gjatë, është e vërtet që ishte fështirë, se ishte konzul, ta sulmojsh dhe ti mëshojsh një konzuli, por ajtë me obligoj, me kapë të përfytis disa herë, dhe u detyrova që ti bije të parën herë, e di kur i komra, vetëm një të fshome ka bo, kurse në dytën herë kujtohet mirë që e kom qitë në tokë.
Me që koncerti I 11 nëntorit 1983 në Stuttgart u shndrua në përleshje të përgjakshme, ku rrah edhe konsulli Jugoslav Lupičić, policia gjermane gjatë ndërhyrjes arrestoi edhe Remzi Ademajn, I cili u dënua me 2 javë burgim. Remziu më 25 nëntor do të dal nga burgu I Steinheimit të Stuttgartit, edhe ato ditë pas ishin bërë përgatitjet për festimin e ditës së flamurit, ai pa humbur kohë do të përgatitë referatin kushtuar kësaj feste të madhe kombëtare, të cilën edhe do ta lexojë në tubimin festiv që do të mbahet më 28 nëntor 1983 në Deckendrohen afër Stuttgartit. U mbushën 7 jetë, ku da dita e realizimit të një pjesë të aspiratave shekullore të popullit shqiptar, për krijimin e shtetit shqiptar dhe daljen e kombit shqiptar, komb më vete dhe I pavarur. Cilat qenë ato kushte historike që dhanë dorë të shpamej, parasia dhe formohej shtetit shqiptar? Do shta pikisht, këtu është vendi që të përpiqemi të gjallërojmë dhe një herë ne kujtes atë kohë. O luftetarët e lirisë, në krye me Ismail Qemalin, Hasan Prishtinën, Isa Boletinin e dhe tjerë, nuk pyetën për rreziqet e viktima. Ata arsuan se ishte qasti I fundit që shqiptari I vujtër të atë dhesohe, dhe menduan se dhe të bënin popullin me atë vetë të flotë, duke bashkuar një tërsi të pandashme të gjithë tokat dhe mbarë popullin shqiptarë. Për këtë arsye, ndonë se me shpallin e pavarësit, veti pa realizuar një nga kërkesat më vitale të aspiratave shekullore të shqiptarë. Tërsia e tokave dhe popullit, se trungu shqiptar u krasit me një padrejtësi të pashendur historiarë. Duke u komputur degë me sy gjysmat e tokave dhe gati gjysmat e popullit shqiptarë. Që edhe në këtë fjallë rasi të theksën nevojt e një lufte sa më të organizuar që të jetë e vetë në mundësi e jonë me anën e së cilës qeveria federative të Beogradës dhe të imponët me gjithë kusht një situatë të atim në të cilën ajo dhe të desirohet që Shqiptarë në Jugoslavi po njësë të drejten për formimin e Republikës. Remziu veprimtarinë vet patriotike në Gjermani do të vazhdoj deri në dhjetor të vitit 1985. Pikrisht më 11 dhjetor 85, gjatë një përpjekje për të nxjerrur familjen e Bardhosh Gërvallës nga Slovenia në Itali, Remziu arrestohet nga policia italiane në qytetin Goricë dhe pa hezituar atë ia dorëzojnë policisë jugoslave në kufi. Fillimisht Remziu dërgohet në burgun e Nova Goricës dhe pas një javësh do të transferohet në burgun e Prizrenit. Remziu gjatë hetuesis, mëse 6 muaj, u keq trajtua brutalisht nga punëtorët e sigurimit shtetëror Jugoslav. Në verën e vitit 1986, nga gjykata e qarkut në Prizren, Remziu u dënua me 6 vjet burgim të rënd, të cilin e vuan në burgjet e Kroacisë në Staragradishk, Lepoglav dhe në Gospić. Një kohë ka kaluar në burg edhe me Adem Demaçin. Unë në Remzi Ademin e kam njohur në kapedomin e Staragradishkës, atëherë kur me një grup të dënuar ish ka ardhë, ai gjysh atëherë ka qenë I formuar, ka qenë njëri që ka pas një të kaluar me pilot veprime të ndryshme, është shoqëruar gjatë edhe me Jusuf Gërvallën me të njërin, edhe me shumë njerëz të cilët në diasporë janë marrë me qashtet e Kosovës, ka organizuar edhe demonstrata, tubime, ka bajt njerëz, ka bajt lajme, informata, ka mlerë të holla, me fjallë tjera ka qenë në funksion të pilot të qështjes e Kosovës. Dhe në këto veprime si për Karanburg, atje kemi punuar një disa vjetë afër njëri tjetit në Staragradishk dhe më ka treguar këtë jetën e vetë. Ka qenë ideal shumë I qelë, po ka qenë ideal që fjallën e pare të fundit gjithmonë lidhur me Kosovët, si do të bëjmë, qka mund të bëjmë, e tjera, tjera. Shtu që ka qenë një nga ata shokët që nuk harrohen.
Për Remzia Demi ka qenë të themi ashtu një ndër shokët më të minjët, më të mashtu me i sinqert, i sjellshëm, i minjët me gjithë shokët. Mm-hmm. Po të themë se ata faktikisht Remzia Demi e shokë tjerë, si doktor Hafir Shalla, Femila Drovci, ata kishin diçka të veçantë nga një të tjerët. Dhe ata e tregoj edhe koha më vërtet se tash kur i kujtojmë, si kanë qenë veçantë për një tjerë. Pastaj, pasi që dolja nga burgu, erdi koha që dolja dhe unë nga burgu, filluam me primtarin rrëth këshilit, të parin që më randë dërmen kur e formuam një degën e këshilit, që i themi në këshilin për drejta vlerive të njerëzit, në zhurmë më randë men në Remzia Demi dhe aje mori këtë punë me përkushtim të madhë, me një punë të madhë, të zelshme, krijoj një grupë shumë të madhë, sepse në çdo nën këshill, ne i lidhnim edhe grupet informative dhe përpiqeshim që në çdo fshat të kemi grupet të cilat do të na informonin se ç'po gjet, ç'po ndodhet etj etj, kështu që zhuri ka qenë nga ato nën këshillat që ka punuar më së miri. Në dhjetor të vitit 1994, Remziu Burgosët për herë të dytë me çrast u akuzua për formimin e të ashtu quajturës Ministri e Punëve të Mbrëmshme të Republikës së Kosovës për treven e Vrinit dhe do të dënohet me 3 vjet e 6 muaj burg. Babai i Remziut përkujton bastisjen e shtëpisë së tij dhe arrestimin e Remziut nga policia serbe. Ditë më ditë kur e pam në ditë, edhe në anë. U besa unë nisa me shku për prezeren. Unë nisë e këshin këtu i prapë. Ndronë me jërën të kërë pomë. Hinë në përoda. Shku në e jetën leta gjika isha. Në mshelen neve me një otë që aty. Me pushë këtu milicë rikë aty. Më së libertni. Familje të jetët. Aj, me ta. Ja gjithë të letët e morën. E morën e 75 ditë najti më pshetë. Në shqyrtimi publik gjyqësor ka fillua me 3 maj të vitit 1995. Ka zgjatë 5 muaj. Remzia Ademaj u dënua 3 vjetë gjysh. Burg efektiv. Pasi që u dënua 3 vjetë gjysh burg efektiv, na drejtim edhe u shtrua ankesa. Dhe kishim mundësi që pasi që ishte mbrojtje në liri, kishë mundësi që tani të me ankesa tona ta prolongojmë këtë gjykim. Më kujtohet se një ditë erë në zyrën time dhe pyeti, thashë Remzi situata është tjeshtë dhe kënishtë erën, vendime është këtë fëqizua, unë sot të tregoj pas dite, vinë shpitanë dhe të tregoj se qka është duke u bërë. Pasi që mora informacionin se shërbimi i gjyqësisë sërbe të ateshme është duke imbledhur për vujtje dënimit, atër në shtëpit ti shkova dhe i tregova se kanë filluar të imledhë policia për të shkuar në vujtjen e dënimit, pra ndaj ti mundesh me vendosë vetë se qka do të bënë. Na drejtim më kujtohet përgjegja e ti, tha, unë e kam drejtimin tim dhe unë do t'jem me radhët e ushtrisë qirëndare të Kosovës dhe unë do t'a kryj obligimin ti. Marra i shpinda, tap. Pa nënë, ta unë e Kosovës ashtë fjak për shpinda. Ti tha më së mërzit tha heq, unë ndorë të kavrit s'ka me ra, kam me kjur vetë vetën, kemi miq, kemi shok, kam motra, kam ata, unë shkoj, anej, ata më së më gjanë. Unë më në gjemë, asë një meqë është atë. Ja, dhe nesët e mas nesët, u qumë, ka për qantë. Po dërë, kuj për thëtë, ka për shko në... Da ju të dojeta, kështë që shkë, ta po për dërë, ta he. Dullë për asë shpisa nëjna. Unë e dole të të në bërë dili kara o mirë, aso për nëzëhem atë. A i po vjen të kënjena me dojë. Aso për nëzëhem sa për zëtënija. Ashtë po për zëtënija, po ti ka e kësos. Ta po dërë njëra, te kesh, tu përshko në dosë. Ma i veç ka qenë një orientuar që kjo qështje pa luft nuk zhjim. Edhe kuptuot në momentin kër është dasht të vuj dënimin, a i u përcaktua edhe është të orientuar në për drenit. Ajo është lidhur edhe me
u QKN, edhe një grup që u zu nga UDBA e Jugoslavis e pat denuar me kusht Remziun, sepse vetë nuk folja zë, të tjeret nuk e ngarkuan shumë, mirë, po me gjithat e duke ditur atë kaluarën e ti, nuk e lëshuan pa e denuar 3 vjet me kusht, dhe kur erdhi puna që të shkonte me gjithat e në mbajtjen e denimit, po më thotë, shka po thua bac, si t'ja baja, të shkoj, apo t'ja mbathi malit. Unë e shikova, djali mirë, i urtë, po më dukë shumë i thatë, më dukë shumë i dopt me shëndeta, në ikne i merdi shumë keshtash, po shkople Remzi, nështë në burge, nështë e kalion maljat diqysha në ikne. Ja, tha, nuk e baj këtë punë hisë, do të shkoj ati ku duhet të shkoj dhe. Pas një kohë dëgjova që aj me disa shok të këshilit, në këshilit dhe më të shurit, kishin dalë një, ju ishin bashkuar njësive të UQK-s. Në verë të vitit 1998, Remzi Ademaj realizon në ndrën e ti të madhe, duke ju bashkuar radhve të ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Një kohë, Remziu qëndroi ilegalisht në banesën e motrës së tij, në Ortakoll dhe Tedaja në Tusus të Prizrenit, duke punuar në organizimin e formacionit të parë të UQK-s në rajonin e Prizrenit. Remzia ku ka ardhë atë ditë, jo që përshkon që ka darë për shpitë, pas kur ndarë të më shkuar, të furë, të kishë, së në ke marrë vesh ka ka shpirë ti, veç goja ti të foli të kishë. Po më dokë se më zbukuru e shpirë, shpija dhe qaqë ma shumë, dhe kishë qita të shumë të bardë në kra, së ku me shkuar në fakultet, jo në luftë, a ju ka drejtur luftës. Ka patur takime, ka pasur me disa i shokë, që kanë qenë edhe atë të burgosur politikë, ndërta ka qenë Kadri Kryeziu. Së pari kemi pas një takim, ka pasur Remzia, vetëm personalisht me Kadri në ato. Në ndërkohë, gjatë shërbimit tim që ju bëja këtu në dom, me do buqeshje të ambla, Kadri u bënd të shaka me të e bënd të që Remzi ka fillu pleshnia, je lodhë, e kështu që i këshyra ratisu po të qojnë diku në përëndim e kjo me atë guzimin e ti në zemër që e ka posë zemër si Petrit e si Luane si Fush të ke jo të ke kemi ma një zonin ku shërë Remzi Ademaj. Mas 3 dite këthejet në shtëpin time, po këthejet në orët e vona diku në 11 natës, kështu që edhe kur më hyni në shtëpi befasi e po është diçka një ftyrë të qeshën, aj, ishte shumë i gëzuar. Edhe unë e thash, hajde doj, tha, jo, tha, s'kam kohë, tha, vesh ku marrë ti marrë, tha, se i patlon disa roba këtu, tha, ku marrë ti marrë ta roba, tha, ma nuk dhe strehon, tha, të ti, tha, po dhe të shkoj, tha, ma në bazën tine, tha, po strehon, tha, në bazën të sima. E këm formu, tha, në altë ati. Edhe mu abidit, po është vetën, unë e thash, ka dalë doj, thash, bëj për cjellë unë der, në altë. Tha se po kthejmë me njerë në lesë. Jo, tha s'ke nevoj, tha me më përcjel, tha se i kam, tha, ushtrinë të eme. Kur dola në obor, rrëth murit tim, po është në bitë 15 ushtarë. Në krye me Gjemshit Krasniqin, ishin kanë të reshtu më aty, edhe Gjemshitin mos i e njifësha, se dhe ato kësish kolegë, i thash, a bon të ako me Gjemshitin, tha po. Edhe i kam morë robat, po përshëndet me mu, zbashku me ata ushtarë që ishte, vazhdoj rrugën për në lesë. Remzi Ademi është njëra nga figurat qendrore e luftës ushtrisë shqiptare të Kosovës në regionin e Prizrenit. Ardhja e Remzi Ademit nga shtabi i përgjithshëm në rajonin e Vrrinit, ushtrisë shqiptare të Kosovës dhe njësiti të parë që ishte vendosur në Tomale, i dha një fuqi të madhe, sepse Remzi Ademi ishte veprimtar i hershëm i çështjes kombëtare dhe natyrisht kur kishim një veprimtar dhe një burrë vendosur si Remzi Ademi, natyrisht se ishte një përkraje e madhe. Ne në mes të qershorit të vitit 98, në mënyrë unanime të gjithë shokët që përbonin shtabin e njësitit të parë, emëruam Remzi Ademin si komandant i njësitit dhe morën novkën luftarake Petriti. Natyrisht se kjo u përkra edhe nga shtabi i përgjithshëm dhe përfaqësuesi i saj, i cili në fund të qershorit vizitoi zonën e Prizrenit dhe konkretisht Vrrinit, me urdhër të shtabit të përgjithshëm, Remzi Ademi u emërua komandant i shtabit lokal të ushtrisë të Kosovës për Prizren. Me 12 qershor, 98, arsimtari Bekim Thaqi, për një ushë është dajeni, më tregoj se
pas i kisha qenë dy ditë më herët e Remziu dhe daj, të regoj, dhe se të ka thirë të Remziu, thot, të është, vetëm kas ka qenë dhe shkova. Aty bisidu më diska me te, edhe gjitha Berisha vetëm pa dalë për i vërbët. Tha që njesër tha, unë aty dhe do të thotojmë për në shtabë, për në Drenicë. Të vure reshtonit, jemi taku me Milazem Shale. Reja ty në ka për cilë, kemi shku diri në shtabën e Devërdelalit. Aty jemi taku me Fejnë Balën. Edhe disa tjerë kanë qenë, për ta nuk i kam njoftë. Me 13 qëshorë në Devërdelan, kur ne gravitojshëm me njësitin e UQK-s, dhe asaj kohë u takuam me shokun e idealit, tregoj se jam e mision për të shkuar të takoj shokët në Drenicë, për reaktivizimin e njësitin të UQK-s në anën e Prizrenit. U qmallëm atë shok, pas shumë vite që ishin në pytje që vetëm ishëm pa me zgrilla dhe jo të flasmi. Ja është edhe një shok për të përcjellur duke ditë rëndësinë ati shokut, që ishte Remziu, ja është t'i bëjë shëshri deri në atë vend ku kishte për me shku. Pas i të regojë Remziu se kemi me uhtu për në Drenicë, në ka anë Milazem Shale, në kemi uhtu për dire në Orlov në ka për cilë, Milazem Shale. Në Likos kemi mërit dikun ka ora 14, të i përgjët para, për shkel ko ma e më Likos, ishte diska emocionuse. Dhe aty u taku në hyrje të shtabit ka qenë Sandokoni, apetit në Rizja. Ne a prezentoj me të Idrisë Sini, edhe imi him brenda, ku imi taku me Femi Vladrucin, me Gjev Vladrucin, pas taj Shaban Shalen, Samilu Shtakun, Ilias Kodrën, e shumë të tjerë. E pas i kanë kryjë këta atakim, atër ka ardhëm pas këthuj aty Idrisë Sini, edhe më ka marrë edhe mu, dhe më pas isha me kjartimin. Dhe kemi shku në Negroc të Jakob Krasniqi. Remzi Ademin më smirë të kam njohur nga, do thot duke filluar nga qërshori vitit 98. Pra ishte një nëmëtari vjetër politik, ishte ish i Burgosër. Veli me sa më kujtohet mu, kishte edhe një dënim të pambajtur. Me eskalimin e luftimeve, sidomos në pranverën e vitit 98, ai që faqë interesimin për të filluar organizimin e njësiteve të para të të UQK-s për treven e Prizrenit, gjithsesht e Vrinit. Dhe kontaktet të para i kem pasur për këtë aspekt dikun nga fillimi i qershorit. Remzi Ademi e kishte, ndoshta mund të them, një cilësi që ndoshta rallë mund të ndeshej të njerëzit e tjerë. Ai e kishte gatishmërinë, e padvendosmërinë për të organizuar njësitë të para të armatosura në Prizren. Por duke qenë i vendishëm se lufta kërkon cilësi të shumanshme, edhe pse e kishte vendosmërinë, nuk dëshironte ta merrte përgjegjësinë për të qenë komandant i njësive të Vrinit, që më vonë do të shëndroheshin në brigadë. Prandaj ai thashte, unë dua ta bëj organizimin e UQK-s për treven e Vrinit, por dëshiroj që në krye të komandës të vjen një profesionist. Edhe një murën vesh që ajtë bandë organizimin,
edhe e bërë organizimin, e u që kësë mirë në treve në vrinit, që përshinte edhe qytetin e Prizrenit, edhe pas e i konsolidoj një situ shtarake të vrinit, komandën kishte gatishmërin dhe do t'ja lënë më vonë komandant drinit. Masja dy dite ka ardhë, për kur ishkon, ku ka shku, ati ish knatë shumë. Ku ka hinë që t'u lënë atërë, se po shkrej për njëri, s'ka, qaq për qefit. Gjë ka pa ushtrinë shlimtare, që i ka pa ata, që i ka pa në zemër ma shkurti. Kur e këtu, më të reguar poshtë. Bosi ishte një pihim, tha ndaj, që është të shtu, jemi të knasëm, kemi bo, kemi pa shumë gjonat bukra. Më ka tha, pse nuk ke ardhë dhe ti, e ti shosh ato, tha, nuk dim, tha, si me ta përshkru, tha, në atë knasi që kemi përjetu në shtabin e përgjithëm në Drenicë. Ka me forë, tha, Jakub Krasniqi, për herë të parë, ka me dalë, tha, kokitisht, në televizor. Po s'kom, tha, ku me pa, tha, bol, tha, po mjetë më rakë, po s'kom. E shini, tha, shini. A ju dretu, jo, vazi ju dretu, tha, hajde me da shkojmë të tezi, ja që tu? Jo, me tha, se ju tu t'ke rethit. Po ty, tha, po t'obligoj, tha, ti gjithë që shta mi për cilë lajnë të ti. Tash përpjekja ime ishte që me dojë mos t'ja plëcoj dëshirën dojës, me gjithë që a i dinte me fjallet të gjitha që ishte përgatitur më herët. Mirë po prapë dëshira ishte e flokë që ta shije në përmjet të kroneve televizive. Na sa të leckishe, kështu që i thoje, thosh, po qojtë e tezja dhe jo. Po, nuk ishte dëshirë. S'kishte dëshirë të ende, andej, këndej. Refi ishte ja atil, nuk donë të të binte në sytë njerëzve. Dhe vendosi, tha, adin qka, tha unë po pushoj, tha ti me rësi obligim. Mirë po tha të mi citosh fjallë për fjallë, po mi cito fjallët. Filova t'ja cëtoj tëk tëk tuk tuk, po jo gjitha, se s'kisha mbajtu në menë. Mirë po a i din të vetë, se kishte të zhuar ndoshta dhe më herë. Tha e din kush është ai? Jo. Ajo është Jakub Krasniqi, të ndryshë ta është profesori historisë dhe geografisë. Është njeri kokë, edhe pse duke që është pak si i qeti nga dalëshin, po fjallet zëndan. Ne kemi pasur disa kontakte me Remzi Ademin, ishte vedishëm se lufta po fillante, dojtë bëj organizimi. Por, lufta përveç që e donë organizimin, e donë vendosmërin, a ishte bindur se në kryet e njësitëve luftarake, të shtishtim të atë Kosovës, ishte me interes të vinin njerëz profesionist, njerëz që do të njëshin më mirë teorinë dhe praktikën luftarake, dhe aj se kishte përgjë që krejtë mundën e ti, krejtë kontributin e ti të organizimit të njësitë e vështarake, t'ja lënë të një profesionisti. Në fakt, kjo vëgatë e vrehej të shumë njerëz të UÇK-s, por ndoshta në përmasa të veçanta, këtë e kam rejtur mësë miri të komandant Petriti, Remzi Ademi. Remzi Ademaj angazhohet në organizimin e njësiteve dhe ushtrisë lirimtare të Kosovës në rajonin e Vrinit. Me insistimin e bashkëluftëtarve dhe me vendimin e shtabit përgjithshëm, emrohet komandant i brigadës 125, kurse më vonë edhe zëvendës komandant i zonës operative të Pashtrikut. Remzi Ademi naturisht ishte njëri shumë i afërt me ushtarët, me shokët, me popullatën e cila përbante zonën e lirë ku përfshiheshin 8 fshatra. Në saje të vendosmërisë, angazhimit të tij, Remzi Ademi arriti në bashkëpunim me shokët dhe shtabin lokal të ushtrisë qimtare të Kosovës që në kuadër të ushtrisë qimtare të Kosovës në këtë rajon të arri numri deri në 650 ushtarë të armatosur. Krijoi 2 shkolla në të cilët u përgatitshin ushtarët e rinë të cilët nuk kishin djeni për përdorimin e armëve dhe njohuri tjera elementare për luftë. Në kuadër të zonës së Prizrenit, atëherë u vendos edhe spitali ushtarak i cili u vendos në malësi të Vrinit.
qova fjallë Sametit, Samet thash, nëna thash shumë për mërzitet. Gjithë qysh thash me ranë kontakt në tashirën zi. Po, dalime, e bëjnë thatë mundshme, i ka qullu Sameti fjallë Rëmzis, Rëmzia kalon me artë e Sameti dhe mund të ku për me nënën. Neve në thirën ditën mërkurë, di së kur sët, unë nënë edhe caki, të tre, djali Rëmzis. Në ka qullu ati, jo dhe babaji këna. Po, edhe kemi shku me pa Rëmzijë. Në Rëmzija ditë veç kë shku e ish njëtë për rrugën e vetë. Rëmzija kësh pas shku një shkov, në tregoj Sameti, dje në kanë marrë ka shku për një shkov. U drejtuam një shkov, i ka thonë me ardhë nëna në të mëshe edhe babaji. U shkuam një shkov atje, Rëmzija i zonët. Ska ko për qësh mu marrë me ne, e ka pas të lashët e veta. Netëm sa netëm, u qurë që këja me të jeshkova, u qurë, aj po tregëm, po s'pe di ku shumë. Po sënë, tha bre ka ardhë një shok i adem dhe moqë, tha. Po sënë, tha ka ardhë. Po s'pe di ku shumë. Po pa gji po kishët, e mërë amet jeshkova, tha. Pa di shta ku shumë aj që është shok i adem dhe moqët. Po t'jali jemë mërë la, tha është. Po që atë tha ku marë, tha më se shonë një tro. Mos, tha bre, po, tha ata. A ki tha më mësiti gjithë qysh tha me nësjellë Rëmzin, veç pak tha ta përmë një beset, sa ta shojmë një tru. Po, mërë që shjo, shkoj plak i 70 vjetë, a palës a vjetë pat, shkoj, bisedoj me ta, po, a Rëmzija i shkoj një zonët, jo, s'kom kohë me atë. Kur t'kom kohë me dalë vetë, një zonë, dikur i nëzdo terri, hajde, hajde së përshkojmë. Na, kur dollëm me shku, më apelom, Rëmzin, së të ashojmë. Kur dollëm me shku, aj po vjen për pjetë. Po folë, po kesh, o zotë. Asi shkoj mi di shatërvonit të heci, jo sukur mi di si shkovës. Po a që s'mun ti ma gjë u konë për lukësit, po që shi hupë në të adhim për një siri. Na priti aqë me zemër të mirë, aqë mi e bëllë, e murë, na murë, na qoj të dialitezës, të besimë. E aty kemi hi, e kemi fillu një beset. Mirë, po kjo nusja e besimit, kjo se qëshja bani me isha i retë kësa i vjerës vetë, po dalim, tha, për jashtë. Rëmzija, tha, s'ki ju nevoj me dalë, tha. Na, tha, shka kemi balë për faqë, tha, bare me ju, bare me ju. Po, po ju dretu e nënës, tha, nënë, tha, i nëzurë 500 markë, për gjepit. Qëta pare nënë merë? Para 5 vjetë të konë Gjermanije të shokët edhe të motra në Zvicër, e kom pas motra në Smundë. E 400 markë, tha, nënë tha merë, tha, se i kom rujtë, tha, unë, tha, e kom ditë, tha, gjionë mesaj për mi kryje, tha, i gjithë më në jetë, ju më rujtë sërbit. E që ta parë, tha, i kom rujtë, që mësti vlazit, mësti shtëngoj, elbet e binë burg, e mësti ngushtoj vlaznit. Dhe të më gjinën, po që nëmë, tha, merri, tha, se më në tha, së më duhe ma, ku shaqë. Jo këmë dretu, tha, rëgusteme. Netëm sa netëm aty, ma betë mas ma beti, unë i se merdëm u dalë për Rëmzi, së më do të isha ja pata la, që shë u panë të të unë, i a qova. Kur unë i se më për rrugë me artë e krena, që ushtrija vetë që shë e ka pasët. Shtabin. Ndër shumë beteja frontale të njësiteve të ushtrisë shirimtare të rajonit të Vrinit me forcat sërbe, bashkëluftetarët e Rëmzia Demajt veçojnë. Me thekst veçant në këtë rast, duhet të përmendi betejen e 16 korriku të vitit 98, kur betej e zhvilluar dhe e fituar nga forcat e ushtrisë shirimtare të Kosovës në komandën e komandant Petritit Rëmzia Demit. Mund të konstatoj se në momentin e shpërthimit të luftimeve që u zhvilluan në vijnë frontale nga Tusuzi në kullat të Oqës, duke u përfshirë në dusht poslishtit, ku ishte via parë e frontit kashi forcave të okupatorit sërb të cilët ishin të vendosur në dalje të Prizrenit pra përball pozicioneve tona. Në moment diku rreth orës 1 të mesditës, për herë të parë u ndëgjua mitralezi i ushtrisë shqiptare të Kosovës i cili ishte i vendosur në batalionin e parë mbi Tusuz, unë Rëmzia Demi dhe Gjevat Berisha në atë moment ishim në shtab. Atëherë me të dëgjuar krismat ne dolëm para shtabit dhe menjëherë njësinë speciale dhe policinë ushtarake e cila ishte vendosur
në shtab I orientuam. Një pjesë e morë Gjevat Berisha dhe unisë për Tusuz, ndërsa me një pjesë tjetër unë ustova për në këtë vend ku jemi pra në Kullat të Oqas. Ndërsa Remzia Demi hyri në mes me një pozicion nga shijet I gjithë via e frontit. Për 4 orë gjysë luftime sa zhvilloi ushtria qëllimtare e Kosovës për balë forcave të okupatorit sërbë, naturisht se doli fitimtare dhe forcat sërbe u kthyen anë ka kishin ardhur sepse ishte e pamundshëm që të deportohet në saje të rezistencës dhe vendosmërisë të ushtrisë qendrore të Kosovës. Mum kujtohet një sekuencë kur me para betejës së 16 korrikut kem pas një provokim të 98-s nga forcat sërbe dhe Remziu nga selia e shtabit do thotë me njësitin e zbulimit me Gjevat Berishën vije në ndim dhe në pozicionet e ushtarve të ushtrisë qendrore të Kosovës në pozicionet e Tusuzit në pikën e parë që ishim me në lagjën e Prizrenit aty e shoh Remziun ashtu të lodhur me vrap pozicionohet duke marr pozicionin drejt forcave armike serbe. Pas betejës së suksesshme të ushtrisë qendrore të Kosovës më 18 korrik 3 e 15 gusht të vitit 1998 Remziu me bashkëpunëtor udhëton në Kleçk për ta njoftuar drejt për drejt shtabin e përgjithshëm për këtë dhe rritjen e njësiteve të UÇK-s në këtë tredhë. Pasi që vetë pozita gjeografike e fshatit Samandraq ishte e tillë që krijonte lidhje me zona tjera dhe ishte një fshat ku dëpërtonin vazhdimisht pra grupe të ndryshme, njësite të ndryshme si për nevojët e armatimit, si për nevojët e ndryshme, për kontakte pra edhe me udhëheqjen e shtabit të përgjithshëm, ndërta është edhe Remziu që disa herë rrugtoi dhe u ndal pushoi në fshatin Samandraq. Edhe 14 gushti është një datë dhe një takim që për herë të dytë takohesha me Remziu dhe ishte pra takimi ynë i fundit. Po atë natë ne u takuam bashkë me Remziun, me Haki Gashin dhe Fejm Balen, ku deri në orë të vona të pas mesnatës pra diskutuam për probleme që na preokuponin në rrethanat e luftës. Shokët tjeri më kujtohen fare mirë që ishin Shukri Qunaj, Sami Sahitaj dhe Gjevat Berisha. Remziu me shokët tonë në mëngjesin e 15 gushtit, për në Kleçk. Poj, ishë interesun që edhe pas këthimit, kur ta bënë që si ta gjenje rrugën për të dalë në anën e Prizrenit. Ne dham atë mundësi që kemi shokun Islam Dakën në përbisht, që të këthejet aty, të pushon edhe të kalën rrugën, rrugën për Prizren. Të nesmën, u tuam për në përbisht, në ora 10 ishim në një përbisht. Me 15 gusht? Me 15 gusht, pra të nesëm në ishte fjallë. Aty, u dash që të presim një kohë shumë të shkurëtër, dhe misafirët që kishte pas dore njështë. Nga aty vërejta se në vizit kishte qenë shokë për Remzia Demi. Po sa e pash ju afrova dhe u përshëndetëm si dy shokë që një ishim shumë një. Dhe me premtoj se gjatë këthimit nga rruga që të ta bënte, thëmë të drejte nuk me tha detalisht se për ku do të lutojnë, se do të me viziton të në shtepin time. Takimi mbeti që rrëth orës 21 të takoshin në shtepin time. Na imi konë të një kajshike më lajtën. Erdha Lia tha hajde njën shpet, një pite më spet, tha më në qitë të në tha, pa kom qef po më vinë të shuk. Imi që më shuk që na mini her, shpet e shpet e kemi qitë atë pite, e kemi pjek, e u gëzum që i erdhen ata shuk shumë, se jo pak. Prena një kohë shumë shkurt, e ofrun të arkën e shtrun, së ofrën kretë, pite kishin gatu për neve, me speca, speca bastant fresk të vetin. Qashtu. Detëm sa netëm, u dash me marru prap, dhe me thëm pas orës 10, vetëm u dash me uqu. Unë isha këngurs atë natë që ata të mos levizin nga shtëpia ime. Pasi që asgjë nuk mund t'i siguroja për rrugën që dhe ta bënin, por Gjevat Berisha, edhe Remziu ishin shumë a këngurs
që duhet të vazhdojnë rrugën. Këtë lutje nuk e përfillon, se ishin puna se sa që më duke me shku. Kemi vazhdu kësa rrugë e mirë, për me një shpesish shumë të madhe. Gjitha dritarët ka qenë topën, ka qenë njarë që mos blokohemi, do me dhe nëjë taktikë që të rake. Dhe ju keni qenë në gjenje ka dishmëri, apo? Gjithë, ka qenë armët, ka qenë të raportume, qdo gjë ka qenë në kate. Rjela dhe në fshatin të pesë ndodhi ashtu si ishte, sikur edhe ishte planifikuar. Ne u këthyëm mbrapa, ata vazhduan rrugën me një përshëndetje me dorë, se tani më kaloj çdo gjë shumë mirë, duke menduar se ata tani më kishin futur në një zonë më të sigurt dhe do të kalonin pa kurfar problemi deri në zonën ku edhe ishin të përcaktuar të arrinin. Pasi kemi mërri pra në Nashec, kemi vendos vërtit kërkuan nga komandonti që shkojmë deri te Dajt. Kishëm lanë kjerën aty, kjerën tjetër. Komandante tha se do të shkojmë deri tek familja e në gjatë fanet, të vizitojmë aty. Pas ishte vranë në gjatë i dyja për para, dëshmorë tani. Dhe kështu që nëse shkojmë pra thate dojta, do të vanobi, pasi të kryjmë aty, atëre shofim edhe bëjmë. Edhe kështu vazhdojmë rrugën qitë, drejt këti rrugë kry që këto që ka lanë për Greshtanik, për Kobi dhe për në shtabin lokal të Prizrenit në Jeshkovë. Deri këtu asgjë s'kemi mujt me vrejt. Kur kemi shkel këtu me kerë në asfalt, kemi pas me kalu këtë rrugëryq. Në anën e majt, kemi vrejt atje poshtë një automjet. Pasi ka qenë edhe natë ora 23 ku ka qenë. Gjevati ka jetu me një herë anën e majt. Po ashtu dhe sami dhe komandanti kanë vrejt me njerë në anën e dja, sepse u pa për çdo sen ishte vënë atër. Vesh me thonë gaz dhe mësonal, edhe vesh ka më këshyrë me thonë gaz kjerit, edhe me kalu këtë rukri që me hisë për shatën Greshtanik në pjesë. Gjevati me një herë ka gjujtë në drejtim të anës majtë. Samiju, komandanti dhe Samiju kanë gjujtë në drejtim të anës së djathë, edhe kështu që pastaj kanë fillu krismat në gjitha antë, diri sa kjeri nuk di sa pluma ka pasën te. Po me gjitha të ka rritë dikunja 50 metrat, shkoj kjeri për këto. Pasaj kjeri është blokuar. Edhe kanë fillu gjujtet për këti dudit këto. Edhe me sa duket një trolez ka qenë, se ka shpu e gjipjekin e kjerit, ka shpu karrikën edhe ka rro komandantin këtë pozitë si ka qenë duke gjujtë në onën e majtë. Në onën e djatë pra, së bashku me Samin. Gjujtet për nga këtë dudit. Ajo është që neve në ka vra më të madhe në komandantin e mëzjadeve në Petritin, në ka plagus Sami Sahitin, po ashtu edhe unë jëmë plagus. Po, pas jo stoku dhe me thënë makina, pas goditje sërbe, prej kësaj pjesë mas shumë ti, duke si shtregu edhe veç u kryo, ne duke shtina në poshtë, Gjevati i pari, ka shti mund këtë pjesë këtu, pas e që i pas sërbë të parë këtu, policë që kanë qenë, pas i fillu më qëtim kretë, pas ju u bloku makina, edhe pas e në arghju municionit dhe me thënë deri plumbin e fundit, e pashtë e asë kush nuk ishte në makinë, nuk e kam vrejtë komandantin e vdekurën, edhe tentova dhe unë datë. Pas i vrejtën ata që dishka po levisë dhe më vrejtën mund nga dritat e makinës tonë, fillu në qëtinë ku edhe më kapi plumbi mu, në kamën e tjatë po është gjurit. Kujtohen ato fjallët britmat e Gjevatit me komandantin, kur ka tentu me nëzirë prej kjerit. Dhe Gjevati me njëherë, ka tentu me qitë jashtë, duke mos e di që është i që kanë rokë plumat për vdekje. Se tri plak ka pas, vdekje prunësi ka qenë ajo në kërarorë dhe në zemër që ka dalë. Po ka qenë e kotë, se veç si e ka shti duart në shqetë, ola ju kanë mbushtë edhi duart me gjakë dhe komandanti ka vdekë në duart e Gjevat Berishës. Qjeli ka qenë i pasur, hëna ka qenë i plotë dhe i kanë vrejtë gjithë jetë e njëzve. Ata kërkun me radiolidhje për forcime. Në duke dhënë se na duhet ndihmë, sepse kemi të plagosurën dhe kemi të vdekur, nuk mund të rriqemi vetë. Diku 10 minuta, 15 ka zgjatë ajo kohë, ka ardhë prej Prizrenit një autoambulant, edhe ka ardhë një pizgavera, apo një si gjip i madhë. Nuk e kam vrejtë bashkë mjetër, se kam qenë diku një 5-6 metra në këtë livadhin këtu.
Pas e erdhen ata, gjithmonë i përgatitën, ty mendoj që tash kanë me marku fomën, e kanë më kërku mua gjithë çka kanë dhënë, ata nuk e vreten. Gjithë duke bërtit, prej dhimbve të plakët që i kishin marrë ata, hipën makinë, hipën gjithë dhe në fund kujtohet shumë mirë shoferi kur i pyeti, "A jeni gjithë apo të marrim edhe në një?" Njëri në gjuhën e vet i shajti tha, "Esta, do të vritemi gjithë ne këtu." Edhe ikën prej aty. Pastaj gjithë natën un kam qenë aty poshtë, këtë vend ngjarës edhe prej aty kam marrë deri tek rruga asfaltume. Edhe jam kthy këtu edhe kam shku deri tek makinat, mirëpo në momentin kur e kam pa që trupi i vrarit është aty i komandantit, pastaj unë vendosa që tri aty deri në mëngjes, derisa të na gjenin. Edhe deri në mëngjes isha aty mrenën makinë. Mëngjes zbrita nga kerri rreth poshtë aty që të më shohin fshatar. Kam qenë i veshur me uniformë zez, me emblem. Kanë ardhur 2-3 njerëz, 2-3 fshatar apo kalimtar, si të thuash tu, vetëm më kanë thënë që do të vim pas 5 minuta dhe më nuk janë këtu hiç. Pastaj ka ardhur Selman Hasi, i cili është fshatar i këtij fshati, me djalin e tij. Djali i tij tha ta thras bacën. Tu i menduan se edhe ky si tjerë, vetëm do ato fjalë dhe pastaj do ti. Nuk ka zgjat as 1 minutë, ka ardhur plakë, mirë po më hapa sigurt edhe ngadal. Tu i e vrejt ngjarin, tu i kontrollu gjithë ngjarin, tu i marr dorë që ai jam serb, të instaluam ashtu si UÇK, që të hasin të binë në grask, apo jemi me të vërtet UÇK. Pasi që e vretja që unë jam UÇK, shqiptarë dhe i plagosë, unë isha me mjekër, u afru edhe më kapi. Edhe më thasë, mos ki frikë, se tashë du t'je e ndurët mija, sa t'je mund gjallë dhe ti do të pështojshë. Në ndërko, kanë arë dhe djem tjertë fshatit, si në serje shumë tjertë. Sa mi në Katarik një fshatarë këtoj në Shecit, komandante në Katarik në Serçuni dhe një siti në Shecit. Rreth orës 6 të mëngjesit ka ardhur një pushëri i imi besimi i cili jeton diku nja 5-600 metra lart me dhe me ka treguar se pas kanë dëgjuar prej disa fëmijëve të tij se te shkolla pas ka ndodhur një vrasje pas ka të plagosur dhe të vrarë. Dhe më tha se ata njerëz janë me uniformë të UÇK-s. Në të arritur në vendin e ngjarjes ne nuk pam që tjetër përveç kufomës së Remziut, komandantit, i cili ishte i shtrirë në ulëse në prapme të makines. Dhe aty, mendimin e disa fshatarve, kufomën ne kemi bartë prej makines e cila ishte mbetur në vend, dhe kemi futur në makinen tonë, dhe jemi nisur me besimin e drejtim të shtabit të prezrenit, i cili në atë kohë ishte në fshatin e shkohë. Së pari është të reku Foma, pastaj jam të reku ndërin në fshatin Vlashnje, aty është në ru makina me një tjetër, derin poslisht, prej poslishtit një shkove dhe në spitalu Shtarak, Lubeqev, ku më është dhe ndima parë nga doktor Sherifi, edhe e cila është, nga i cili edhe është kontrolu ku Foma është ekzaminu. Pra, në luft frontale me forcat sërbe, në udhkryqin e Grazhdanikut, afër fshatit në Shec, Remzi Ademaj bie heroikisht. Por edhe në momentet e fundit, komandant Petriti vërtet luftoi me shokët si Petrit dhe natyrisht në luftë ka dhe rënje, por ajo ishte një rënje heroike. Edhe dëshpërimi madhe erdhi atëherë kur të gjuam që kishte pasra në pritë dhe ishte vra heroikisht. Komandant Petriti, kështu i thonin në atë kohë. E kalion një papë shumë atëtarë, e kalion një nanë gjithashtu atëtarë, gruën, fmit, e mirë po vendin e Remziut nuk e zemë kush. Baba e Remziut në ka frimzuar dhe në ka edukuar për qeshtje komptare. Duke e ndiko rrugën e ti, ju kam bashkanditur ushtrisë shqimtare të Kosovës. Jam krenar dhe mburën për veprën e ti. Jeta e deshti që Remzi Ademi fizikisht mos jetë ne, umbjen e ti ne naturisht e morëm si umbje madhe, mirë po atë umbje e këthyëm në forcë dhe luftën vazhdu. Varrimi Remzi Ademaj do të bëhet me ndërime ushtrake me 16 gusht 1998 në malësi të vrinit ish Lubeqev. Я не знаю, что это не так.
I gjallë është të mëzirë, i mëte. I gjallë është të mëzirë. Këtu është në zemër të juve, tonë, pionerëve, të njësët, popullet të Serbia nuk omo. Ikon. Në cindrë e këmë vëmën në mirë, popo, të frikë të isa. Sigurisht sa të jemi pak ma të dinë. Në përvjetorin e parë të rënjes familjar, bashkëluftetare e qytetarë të Vrinit, në shenjë ndërimi për veprën madhore të Remziut, vendosin lule e kurora mbi varrin e tij. Pas mbarimit të luftës triumfale të ushtrisë shërimtare të Kosovës dhe të aleatëve të saj ndaj forcave sërbe, rivarrimi i Remzi Ademajt, komandant Petrit Kodrës dhe i 65 dëshmorëve të tjerë të rajonit të Prizrenit u bë me nderime të larta ushtrake në varrezat e dëshmorëve në Landovicë të Prizrenit më 15 shtator 1999. Në vendin e rënjes Remziut është ngritur ky lapidar, i cili simbolizon heroizmin e këtij trimi e adhetari dhe ku brezat e ri do të frymëzohen se si duhet luftuar e sakrifikuar për liri. Gojën të apë të tje ka pasat të amë. I ka fi gojën shë shëtë në. Shëllë. Lëgën në gosh. Nëse një është. Lëgën. Emrin e Remzi Ademajt me krenari e mban kazerma e brigades 321 e trupave të mbrojtjes së Kosovës në Lumnisht të Prizrenit, ku bashkëluftëtarët e tij të frymzuar nga shëmbëlltyra dhe vepra e tij vazhdojnë rrugën e Remziut dhe të dëshmorëve të tjerë për ta quar në vend amanetin e tyre, lirinë e plot të popullit Kosovës. Hey, pushket, hey.